I gjithë vendi është përfshirë nga virozat e stinës, duke sjell një kërkesë në rritje të pacientëve që po kërkojnë ndihmë në përqendrat shëndetësore apo urgjenca. Një situatë e tillë me dy ndje pacientësh vihet re edhe në qendrën shëndetësore të njësisë administrative Mollas. Mjekja e kësaj qendre, Gentiana Aslani, e cilëson këtë situatë si mjaft problematike. Realisht situata këtu në zonën tonë është pak e rënduar, gjendjet gripale janë të shtuara në sasi. Kapin pothuajse të treja grup moshat, moshat më të rënduara janë padyshim moshat e treta, por kemi raste edhe të fëmijëve, kemi raste edhe të rinjve, të cilët na janë paraqitur me shenja gripale, viroza, ndoshta edhe me komplikacione siç janë bronkite. Simptomat që shfaqin janë ato të zakonshme të këtyre virozave, si temperaturë, diarre dhe dhimbje trupi. Vinë me temperatura, ajo që është shenja diagnostikuese më e vështira dhe më shqetësuese, dhe pastaj me koll, me teshtima, me sekrecione, si nazale ashtu dhe bronkiale. Por padyshim që mjekimi kapet në kohë dhe kur kapet në kohë është gjithmonë më efektiv. Mënyra më e mirë për t'i kaluar sa më lehtë virozat dhe mos lejuar agravimin e situatës është këshillimi me mjekun e familjes në shenjat e para. E para dhe më rëndësishme është ato të mos tolerojnë asnjë simptome qoftë edhe më e lehta. Dhe rasti më i parë që do mvërë një temperaturë apo një vështirësi në frymarrje, ato padyshim që duhet paraqiten tek mjeku familjes. Ne i kemi dhënë asistencën tonë jo vetëm nëpërmjet vizitave dhe kontaktit drejt për drejt, por edhe nëpërmjet konsultave në telefon, që mos ta lëmë deri të nesër derisa të vijë dita që ne ta kontrollojmë fëmin. Kështu që mos hezitoni, pyesni dhe paraqituni në rastin më të parë. Grupmoshat më të riskuara vijojnë të jenë ato pediatrike dhe të moshuarit, të cilët duhet të tregojnë më shumë kujdes për këtë periudhë për të shmangur komplikacionet.